Për këtë arsye jam mundu me rujt, unë, Edhe kur Eli, nuk kam me bo, se unë e di që ty e jo kom vetëm thonë, që të pëlqej, e di që ka ma shumë. E di. E di shumë mirë që kjo shkon për te i pëlqimit. Edhe zgjedhi me i besu e kam dashtë thjesht me i mbrojt atë pjesë. E po ma se e dim pse Ndoshta çuditesh edhe unë me nuk e do kam bërë gabim- pjesën më të Pse mirë. çuditesh me do reagimet mia dhe mundohesh me mi nxjerr ma Se- të këqija se s'dush me i tregu. Kur ti mundesh Po me nuk- kuptu mas miri, po atëherë Pe edhe ti po nuk- mundohu. Ai, po i mundohem në shumë raste, po ka njëherë më duket e pa logjikshme që vjen e mi përmend do gjana. Unë e di që ti. I know. E di. Arsye pse unë e kam zgjedh me majt raporti shoqër me ty, është pikërisht kjo, për me i rujt atë ndjesi. Se unë nuk kam dasht, ti vetë ma ke thonë që unë jam pikë top për ty këto. E kur s'kam dasht, loja jote, se me kuptu krejt tjerët, realisht, sa unë jam pikë top për ty, qysh e di unë, ty këtu të kishin shkatru. Ti e din shumë mirë. Ashtë e vërtet, të kishin shkatru. Unë nuk kam dasht kur kjo gjë me ndodhë. Asnjëherë nuk kam dasht te me të prek këta të ndjenjat, edhe pse Benita e ka ba me raste, po unë kur s'kam dasht. Unë veç kam dasht me mbrojt pasha Zoten.